Fundjava ka shtuar trafiku në Durrës. Radhët e gjata të automjeteve nuk janë të panjohura për drejtuesit e makinave, të cilët duhet kalojnë minuta të tëra të bllokuar pasi të qarkullosh me makinë në qytet është një sfidë më vete. Punimet e tij zgjatura dhe të vazhdueshme në segmentet kryesore rrugore e shtojnë këtë vështirësi, veçanërisht në fundjavë. Tashmën që edhe moti pranëror e mundson këtë. Zgjedhjet e preferuara janë dy: të shkosh në plazhin e mas, siç njihet nga dursakët, ose përgjat vijës bregdetare në qytet. Në të dyja rastet, radhët e gjata të automjeteve nuk do të mungojnë. Në rrugët e plazhit është e njëjta situatë çdo të diel. Po këtu, trafiku në qytet fillon nga ura e Dalanit për të përfunduar në Curila. Madje nuk ke shpëtim as nëse përpiqesh të zgjedhësh një nga segmentet dytësore rrugore. Afrimi i sezonit turistik duket se ka shtuar edhe problematikat për drejtuesit e automjeteve, të cilët në këto kushte duhet ta pyesin vetën mirë nëse duan ta përdorin më makinën.